Do ja fillojmë sot me Olsi Bylykun, i cili ka qenë i ftuar në emisionin e Dalinës, ku ka folur përveç të tjerave, përveç anës së tij artistike, ka folur edhe për Eglin. Ja me ja. Edhe sa kurioze. Po, por përpara Eglit, se kur pyeti Dalina për Eglin, përgjigja që dha Olsi ishte që mua më bën shumë përshtypje, tha, se si nuk u komentua njëherë kjo partnerja ime. Që sa po duron, sa kështu. Edhe shprehu mirënjohje për partnerin e tij, për faktin se ajo ka besim tek Olsi dhe se nuk ka marrë domethënë të zihet me Olsin për këto dramat e këtyre muajve. Po ka pse ato ja fjalë në ajër. Ka, po sado kudo të kesh një partner që të përmend 1-2 aty brenda, do shqetësohej, besoj. Shumë vajza do shqetësoheshin. Sa për Eglin, ai tha se i uronte asaj më të mirat edhe fitoren, por ishte pjesë e të shkuarës, ishte gjë e mbyllur. Ai ishte shumë i lumtur me partnerin e tij të re, dhe kaq kishte për të thënë për Eglin. Bravo. Më pëlqen ky fakti që edhe e cilësoj disa herë gjatë emisionit, gjatë intervistës e cilësoj disa herë që marrëdhënia e tij me Eglin ka qenë në moshën 19 vjeçare. Pra kam qenë i ri, ka ndodhur që ka ndodhur, por jam shumë rehat, kam partnere shumë speciale. Bravo. Kjo garanci. Po. Për pjesën që shumë njerëz mendonin se kënga ishte dedikuar Eglit, dhe shumë këngë të tyre janë të Olsit janë dedikuar Eglit, Olsi tha se nëse do i shihnim gjithë këngët ashtu, atëherë 80% e këngëve çfarë do të thënë që do ishin bërë për indjenjave. Pra e la disi të hapur këtë me pikë pyetje, por gjithashtu tha se bëj këngë se kështu më pëlqejnë. Në fakt ma tekstet më pëlqejnë, tash që lidhen me gjitha situatat tona lidhen disa këngë, kështu që nuk ka lidhje. Po, për atë punë ne do kishim Elgi Dodën, që akoma se marrim vesh pse gjithë këngët e tij janë për një lidhje të mbaruar. Kjo është pikpyetja ime, që nuk e di kur do ja përgjigje. Mirë. Pse Elgi? Ktu do jemi duke diskutuar prapë.